Duhet kuptojmë sot që backlogu sot është çështje kombëtare. As emërimet e reja në drejtësi, as harta e re gjyqësore, mbështetje financiare apo strategjitë një pasnjëshme nuk kanë zgjidhur dot problemin e stokut të dosjeve që prej vitesh presin të gjykohen. Në një seancë katërorëshe pyetje përgjigje me deputetët, që hera herës mori dhe trajta të një debati, kryetarja e Këshillit të Lartë të Gjyqësorit, Narue Dallagami, pranoi problematikat në sistemin gjyqësor dhe kërkoi më shumë mbështetje nga kuvendi dhe qeveria. Duhet jemi të gjithë bashkë për ta luftuar. Dhe nëse ne nuk kemi mbështetjen e ministrisë, e ekzekutivit dhe mbështetjen e kuvendit, backlogu nuk mundet të kaloj. Dhe për këtë arsye ne kemi kërkuar ndryshime ligjore, kemi bërë masa strukturore që po i bëjmë vetë pa ju kërkuar ju. Kërkojmë mbështetje buxhetore. Ne sot në të gjitha nivelet e gjyqësorit kemi një situatë ku kemi grop në burimet njerëzore. Kemi një backlog, kemi dy lloj backlogësh, është shumë interesant. Kemi dhe backlogun e çështjeve, pra atë që është plot, dhe backlogun e boshit, që s'po e mbushti dot, domethënë, me njerëz. Majoranca dhe opozita lan pas çrret politike dhe u bën bash për të kërkuar përgjegjësit dhe zgjidhje të çdo shqetësimi brenda sistemit gjyqësor. Të dyja palët politike shikojnë me shqetësim ecurinë e hartës së re gjyqësore, nga cila pritet një zgjidhje që nuk po vjen. Sot harta gjyqësore është dështuar. Por nuk është e dështuar sepse thatë ju s'kemi godina. Harta gjyqësore është e dështuar sepse nuk ka patur asnjë lloj strategjie nga ju kur e propozuat, thjesht në dijenin time ekzekutuat një propozim politik. Besoj që ky është një problem shumë i madh. Bësh hartë, të dish që do kesh 80 gjyqtar, që ke 8 salla gjykimi. Dhe pasaj të pretendosh që duhet staf më shumë. Dhe të mos kesh zyra për gjyqtarët dhe jo më për stafin, tash çfarë bëhet? A nuk ka mundësi për një zgjidhje të ndërmjetme? Fatmir Xhafaj, tashmë dhe kryetari i Komisionit të Posaçëm Antikorrupsion, kërkoi llogari për cilësinë e gjykimit. Ju flisim për vakanca, por unë mund të flasim për vendime të arsyetuara me shumë vonesë, deri në një vit vonesë nga gjyqtarët, që jo gjithmonë lidhen me backlogun. Cilësia e dobët e shkrimit. 30 vjet sistem dhe në raportet e Bashkimit Evropian në të paktën 15 vjetët e fundit një kritik nuk është hequr asnjëherë. Cilësia e shkrimit të gjyqtar, arsyetimi gjyqtar. Sot besimi i publikut te pushteti gjyqësor, pra që do të thotë te Këshilli i Lartë Gjyqësor, është ende i ulët. Gjithë sondazhet shkojnë tek një shifër rreth 40% e njerëzve besojnë tek pushteti gjyqësor, tek Këshilli i Lartë Gjyqësor. Thjesht për t'ju informuar që ka një rënje të perceptimit për rule of law në të gjithë botën. Kemi shku në 40%. Edhe vendet e BE-s po ka një rënje të rule of law. Teksa shletonte raportin e Këshillit të Lartë të Gjyqësorit për vitin 2023, demokrati Ert Bylukbashi nuk e fshehu pesimizmin. Ndoshta edhe nëse ju jeni përpjekta zvogloni, kjo është një diagnozë e një sistemi që po vdesë.